Mendoj që LDK-ja u dëshmu që është e zoja të shtyjë përpara proceset e integrimit evropiane, do të thonë MSA-ja është një prej fakteve gjalla edhe projekteve më të mëdha që ndërlidhet BE-ja me Kosovën, këto e ka arrit LDK-ja. LDK-ja përpos kësaj garantuese edhe dere hapur apo krimin e urave me BE-n nuk e ka problem se është pjesë e partive popullore evropiane dhe përkrahja e këtyre partive ose zyrtarëve nga shtete ndryshme të kësaj partie është edhe po hipet në baza ditore nga shumë qendrat vendosin në Europë. Prandaj kemi derën hapër, jemi dëshmu, e kemi ekipen më të mirë me kryeministrin Osmanit që jemi të zot me i dalë ball integrime evropiane. Për pas kësaj, kemi edhe programin më të mirë për ekspertët më të mirë që të kanë artu që fokusohet çështjet kryesore që i prekin qytetarët e Kosovës, papunësia, korrupsioni, nepotizmi, edhe këto e kena dëshmu. Gjatë qeverisës 2-vjeçare kemi kriju mbi 40.000 vende të reja të punës, janë rritë pensionet, pakot fiskale, janë kriju vende të reja të punës dhe mundësi të bërit biznes. Pra daj, dëshmuar, e kepi mirë, përkroja prej vetë EPP-së.